Aratisi është një akt i rrezikshëm. Ose të vrisni në kufi dhe kufomat trajtoheshin si kafsh, ose dënoheshe deri në 25 vjet burg. Kjo foto i takon vrasjeve në kufi në vitin 1990. Aratisia që tronditi blokun ishte ajo e dy korrikut të vitit 1984. Pes vet ikën nga liçeni Shkodrës dhe folën në televizionin e Beogradrit. Dy vëllezrit Pavlo tronditën blokun. Nasi Pavlon e takova në kishën shqiptare New York, pyetja e parë, kur u aratisët dhe a kishit frikë se mos ju vrisnin ushtarët e kufirit. Ne jemi aratisë me datë dy korrik të vitit 1984. Kemi mërrit me datë 3 në mjes në Jugoslavi, në anën tjetër liçenit Shkodrës. Ishim 5 vetë, ishim 2 vlezën nga Tirana dhe një shok i joni, 3 nga Tirana dhe 2 vlezën nga Shkodrë. Ato rreziqet ishin gjitha arrestimi, vrasja, plusin e dinim sepse Ilirë dhe Dalibi sa dolën nga burga dhe dije shumë mirë që policia shqiptare, policia kufirit, ushtëria, nuk të arrestonin po të ishe në ujë, do vinin të të zgjesonin direkt. Kaluam ditën e kaluam në plazh me gjithë shkodranët e tjerë në darke, si mas planit atyre dy vëllezër shkodranë që i dinin më mirë planin e aratisjes. U shkuam aty ku gjithë shkodranë ndronin robet, nejtëm deri sa u erë edhe pasaj filluam të dalim avash-avash barkës në ujë, gjithmonë ishim në ujë. Plani ishte që duhet bësh stërvitje, not, që krahët mos të lëshojnë në mes rrugës, të rregullosh frymarrjen, edhe do të, ajo, numri 2, ishte kryesorja, që, ato, pikat që vendosëm ne, që mos ngatërrosh dritën shqiptare me dritën jugoslave, që të notosh gjithë natën e të përfundosh ke posta shqiptare. Kështu që pra ne shkum 3 herë në rresht, çdo 2-3 javë, më duken, që rrinim në ty deri sa erë, deri në 10, 10 e gjysë, edhe në mësojshin sytë me dritën e portit Jugoslav, ishe i porti vogël, një fshat shqiptar ishte në fakt. Ata Jugoslavët ishin në fillim ishin një qik të dyshim, se si ka mundësi keni notu ju kaj shumë. Sa ishte distanse? Biles në një herë, po në forconin me fjalë se ju kanë zjerë sigurimi deri në farveni me varkë dhe ju e një hudhë më vonë. Ne qeshnim edhe thoshim që ju se nuk e njifni një Shqiprin farë, nuk e njif keni farë, edhe një Shqiptare edhe gjendjen. Do shta ishën dhe provokime. Por ata me ndonin duke ju treguar në pikën nga bregu Ronës, si ju nisëm ne, edhe duke që e njifnin shumë mirë, vunë ato të ushtërisë, edhe me matën thanë që është 11 km i qerek. 11 km në? E një qerek, si mas tyne. Sa zjatë? Unë për vete jam fut në ujë në orën ndonë të i qerek në dark, jemi fut gjithë. Edhe me që Iliri, si Iliri do më dhe gjithmoni pa disiplin, nuk bënd të servitje me ne në liqenin e Tiranës, edhe ishte mi pa pregatitmi, kështu që unë isha vlaj ati nuk mund të lesha në kështu që ata qunat vazhduan notin, sa aty kur futesh edhe ke vun balans jetën, nuk mund t'i kërkosh dikuj tjetër, ne e kemi lëngje me këtë datë do aratizimi, dhe jemi gati të gjithë, të servit me disiplin, edhe do ndjekim të njëjtën rregull, ose për ndryshe do ikim, përfundojmë gjithë në burg. Po Iliri është trim, ka zemër të fortë edhe me mendimin time, do më thonë dollëm të dy, pavarësisht se në fund fare ishe një stuhia e zakonshme atë natë, në ndau stuhia edhe kishte dallgë më aja shumë, dallgët mund të ishin 4 metra, 3-4 metra të lartë dhe e bënin atë vargun, e bënin që këtu e 7-8 metra më tutje. Që që kur ikte një dallë, vetëm aty mund të shifshe ku i kam shokët. Po, se për jerë vinde dalla ka tjetër dhe duhet të kërcenjë. Nuk ruhe
është edhe ndryqim kufirit me këtu? Kufiri u rrit me ndryqim deri sa filloj struhia, pa ata kontrolonin shumë këtu në Shirok, kontrolonin këtë 4 km këtu, ndërsa ne ishim shumë larg, ishim 8-9 km këte, edhe ne unisëm dolim pri këtu e këtu. Ata kur nuk mendonin që me not, as një risk ishte ik në jërë me not, që këtu atje, me varë ka kishin tentu, po jo me not. Edhe në basi kontrolonin këtu mirë, atëre drejtonin këtu drejt, sa ishte ajo vija kufirit shqiptar, edhe kontrolonin këte. Ajo kur vinte ajo drita afër nesh, në zhyteshim, ajo ikte drita. Edhe masaj në dilnim, sa e qonin deri në Shkodër, edhe pasaj e binin edhe jërë tjetër këshu, në pap zhyteshim, këshu që nuk ishte mundur për ta të shikonin atë dalgën e vogël që bëhet nga zhytja e kokës një riu. Kur filloj, iku hëna e fillun pikat shiu të mbaja, edhe era, atër ata e mbyllën atër për gjithë natër. Besoj nga ora 10 e gjys, 11 për gjithë, mendoj nja 2 orë mund të ketë vazhdu kjo, sepse maj men që 3 herë nga u bë kjo e vun dritën. Edhe si mas këtyre ishte gjdo gjysë ore dheri në 35 minute, 30-35 minute, që po da logarisës vjen kjo aqke rreth 2 orë shi. Me gjithat e kohën që mund t'jemi nisne për pare se t'hidhe drita. Kështu që në mëngjes, unë kam më rrit doli djeli, ku unë kam më rrit një ishull. E aty pasha ta dy vlezër shkateran. Për mua zjati 9 orë i gjusë. 9 orë 9? 9 orë i gjusë pandalu, sepse unë po shty një dhe i lirin, edhe i liri pasaj kishtë dalë në tokë. Nuk ishte mu shmenja me dalë në ishull. Kishtë dalë në tokë, ishin dy ishuj të vejgjër të pa banumë. Kështu që unë dhe këto dy shkëdërënë metëm një shullë, ata dole në të, dhe i liri sa doli, duke dhe i në mjës ka dalë. Pa një, takoj një fshatarë aty, i tha fletë Shqipë, i foli Jugoslavishtë, se kishtë mësu në burë. Po, tha fletë Shqipë, ku është qëndra kooperative, se kishtë aty të liri? A ishtë kishtë ngellë, qërë kooperative i... Unë e mora vesh jam Jugoslavijë, në tha mirë, ditë në mirë, edhe i ku, si i liri, shkoj të rokiti ke një derë që ishte emri Jugoslavishtë. Nuk ishte emri Shqiptarë. Kishte fritë se mos e sfirunohen, mos e këthejni? Pa, ku të jo më të shi? E tusia që në bënë ata në burgun e Kotorit ishte fantastike. I ishtë një gjithë të burgosurit, se burgu ishte i lirë, ishin tre kate, palat, nuk ishe këtë me Beruca. Ishe se tip kampi vogëllën, s'kishe kur t'ikin. Edhe i ishtë një, të gjithë ata i ishtë një, i mbyllën një për Beruca poshtë, e në leni vetëm në këtë pesëve. Dhe ashtu në orën 6-7, trak, me morën me unë pytje. Edhe para jo që më thaj, ishte kjo drejtori burgut, se me këtë shifeshin për ditë, nga vita nga flista ka jera të. Tha, ti nasi, tha, neve, tha, jemi, kemi marrë informatat sigur dhe ti e oficeri sigurimit. A, si, ku në kam dzeja të dhërti. Ju vërcullë, i thashun, pa ne i bo që e fenverogja me ju, i thashun, ju si jelë vërdalë. Se ju smergen i veshfarë, i thashun, qa qeka, qa roshë rinja shqiptare, qa bërë, sidomos me familjen tonë. Që të më thushti mu, i thashun, oficeri sigurimi, i liri 10 vjetë në burg, sa doli një vit e gjusë. Edhe me gjithë presion që kemi pas ne atje, plus ti mati e thashon e arrestun, duke me qenë kirurg e arrestun me akuza idiote e majtën 7 mujnë e të si se bënë së një të liqe, a i për atër është kirurg, për të bërë, pëse ushtonë të zanatin e vetë, me letrat gjitha në regu dhe thashon edhe nuk vërtetun që s'ka bo as një shkelje të liqi, e kuptun? Edhe juve i thashun, përfundoni që unë jam ofisër, keni pyte, thashun, ke puna ime, që koni ato njështë zituj, thashun, pysin ke në Sharaku, se qërë, se kush, qërë loj i kam qenu në ty, për qërë jam njoftu në ty, jam njoftu se spioni sigurimet, apo jam njoftu diku shtetë. Pasa? Po, nuk, prapë, kur mblidheshim e rritjetrin këto, që që të thanë ty, që më thanë mërë, prapë nuk ishim të zot me kuptu që këta me gjithmen, po vetëm janë provokime, apo këta me gjithmen se kanë ide në fare, se si është, do më në kush me rezikun me uvaratis. Se të marrë rezikun e 15 vjetë plus burg, si grupi matë që ishim e minimumi, që menosha unë, mund të isha unë, ose i vlaj i vogël i aty në dy shkadranëve, se vetëm ne të dy s'kishim qenë në jërën burg. Edhe me që ishim më të vjetë, thaj mund, ne dhe me eshim nga 15 ose 18 vjetë. Kurse këta tjerë, ka rezik në njoni nga këta shkota e hatë edhe plumin.
E kam fjalën të tillë, në të tillë etusia e tyre, ata deshin me gjithmen të çonin një relacion në Beograd, sepse një herë e shprehen. Kështu që duket kjo lloj marrëdhënie midis nesh edhe udhëbës jugoslave, deri sa ata u bindën, nga një herë edhe një çik me arrogancë që të siguroheshin se a jemi dërguar nga sigurimi apo jo. Mbërriti ndoshta ke ideja që i lindi aty ne nuk ofrum në një ide. Që ky grup është mbush ato kushtet për me dhonë një intervistë televizive që vullosi me fjalë internime në familjeve tona. Edhe Iliri tha tashi që me erdhin dorën dhe Rogja tha ja rregulloi në atit. Ishin të rinj. Iliri sa kishte dalë nga burgu i qafës Barit. Ka qenë një natvere, gusht 1984, kur djemt kanë folur në televizionin Jugoslav. Tirana shtangu, por shumica u gëzua se ata kishin folur me zërin e rinis kohës. Do të ndërroj emrin se e kam emrin e djalit të diktatorit mizor. Dua të ndërroj edhe gjakun. Të gjithë shqiptarët ka nevojë ta ndërrojnë gjakun dhe të pastrojnë. Kto ishin fjalët e Ilir Pavlës. Po si e gjeti intervistën Nasi? Ta dëgjojmë. Isha gjithmonë kurioz. Sepse e dinja që në censurën që ishte në Shqipëri në kohën e transmetimit, shumë nga njerëzit nuk e kishin, edhe domthonë siç doli ashtu ishte. Shok të punës, shok të lagjes, familjar, plus on në jetë erdhi edhe fëmia im më vonë, kështu që duaj shumë gjëra kisha treguar edhe një nga pikat më interesante për vajzën time me një gjuhë ishte kur unë i tregonja që si u arratisën, pse ishim kundërshtar me qeverin, që ishim ajo pjesë e rinis që nuk mendonim si mendon të qeverin, mendonim ndryshe. Në të fjallet e i lirit, do të ndroj emre, se kam emre në djallë të njëtë. Pa ajo është që i kam met njerëzve në... Në që mund të kujtosh në i lirit? I lirit... Nuk kishte gjë kundër shqiptarizmit edhe familjes vetë prej ardhjes vjet, sepse atë që je daç nuk e ndron dot. Ajo fjalë kishte deshte ti thoshte popullit shqiptar që me çfarë kam hekun, me çfarë se nuk e njihnin përveç aty me fjalë të flasësh gjithë të intervistë kundër një qeverie, duhet t'i japësh një farë arsye që pse po vi unë, pse jam unë te kjo lloj gjendje. Iliri tha që me ato që kam hek unë, tha, unë po të keta në unë emrin do ta ndroj, tha. Se unë i fillon i hypën nervat, po ta njofësh ato që e njofin Ilirin e kuptojnë. Dhe emrin do ta hek, tha, se si që pse, vetëm pse e ka hajin, do më që prap nuk është një e momentit. Edhe Bile tha që edhe gjakun, po të ketë metoda, me metodat që i ekzistojnë këte, i tha, do të ndërroj, tha, sepse i gjdo shqiptar, a ju eshtoj dhe këta, që nuk e ashtu njerëzit, për njerëzit në bajmënda dhe që qarë ju tha sigurimi. Që gjdo shqiptar? Që të nëzirë dhe i lirin ullët edhe vetën e tyre të lamë. Edhe që gjdo shqiptar, tha, ka nevoj për ndrim gjaku, për pastrim gjaku. Ndërsa kërësoret që tha Iliri janë faktet edhe vërteta që u mënshifte me forcën edhe me diktaturën më të tmerrshme që ka pa bota, edhe ta mama shuar, sepse Iliri tha që në mjerimin që jeton sot Shqipëria, tha, nuk ka pa në historia Evropës edhe e botës. Majmën që ka përmendur... Se ka vënde të varfra... Po në bicikletë do të shka ti dhe majmën që detaj. Po në makini, tha, ke pas makini? Jo, s'kom pas, tha. E vetë me makinë që unë këmë vojtë gjirë, tha, ka qenë ma auto burgu, ishe një makinë, tha, që në mërë në Gjodekaj, burgu tjetër, edhe në këto kanë qenë gjirët që kanë bohën me makinë në Shqipëri.
Plus të foli edhe për atë mënyrën falso se si mbaj dit për dit propaganda që atë diskutonin përfshi edhe kongreset që bënin edhe tha me një fjalit shkurtër që nuk e harroj kur Iliri tha që sa për ato kongreset e atit thëm me fjallë, ai rrite 6 muaj para, 6 muaj mrapa, duke propagandu kongresin si një nga ndodhit më të mëdhaja që kishte ky nacion. Edhe vje mua beti, Iliri i thot, sa për ato kongreset? Mendonim në Gjermani, në Holland ose në Suedi, në një në këtë kanalin këtu kush ta marri. Por me që këta të policisë nuk na lanë të pesëve bashkë atë muajin e parë. Iliri me Dalibin, vllai im, me gjithë shokun e vet, u friksuan me ato historira që kishin në gjunë për burgje. Edhe morën trenin e ikën në Trieste të atje ku është gjysma Jugoslave, gjysma italiane, edhe pasaj u arratisën në Itali. Kështu që duke menu se mund të përfundoj vetëm diku në Evropë, që ofse mund të iki, shkryta një letër e nisa aty në Latina, ku ishe kjo kampi i këtyre shqiptarve, i emigrantve që ishen dhe shqiptarët atje në Itali, në Romë, edhe më në fund venosëm me njëri tjetrin që takohemi në ato, sepse mund të jetë diçka më e zorshme, sepse sipas përkthysave, këto shtetet evropiane nuk të ofronin strim politik për në që pa mrit aty. Me i fjalë, duhet të ikshe, prapë nga Jugoslavia duhet të shkoshe të fundit. Edhe mritëm në Amerikë, po planet i ka bo perenia për njerëzit, edhe unë nuk i jam pishman asë i gjoja. Njësoj do të bosha jetën si në gjatë gjithë kohës kam punu, jam majtë me karat e mija, kur s'ka marrë nima nga qeveria në Amerikë, sepse edhe në Shqipëri unë kam qenë gjithmonë punëtor koku ullur e bënja dytë. Unë kam punu në Sharakun e Tiranës, ose oficina ato mjede, ndërroja emri më vonë. Babaj ka qenë doktor. Në Tiranë e vogël, pauzë ma dhe unë, u njifte shumë. Pase, kur u po Tiranë më madhe, pa ishe një person shumë karizmatik, dhe brezi i vetë edhe deshin shumë, e respektonin e internun, babaj në një emër gjerban atje nga ato fshatrat e Elbasanit, midis Cerrikut edhe, ja, atasht nuk më kujtohet, por më basë si deri kur i lirun, 89-90 në tiku atje, edhe kur erdha unë, kur ishte mundur për më të vinja në Shqipëri, shkum, mora babajnë, me gjith nusën e vetë, edhe unë, edhe shkum të fshati ku ishin internuam, me ju thonë falemderit atyne për përkrajen që i kishin bo. Mënyra se si na pritën, entuziasmi i tyre se si na pritën, duke që kishin kalu shumë mirë me babajnë ti. Edhe, në fakt, babajnë ndimun shumë shokët e vetë, edhe ca si studenta që i ka pas aty në që i kishin qunë edhe zonë. Shkonin gjithë për shumë Cerrik ose në Elbasan, që që filloj të bëj vulletar. Atë, po pensionin e merte, ishte pensionin e mirë, se bëbaj e ka qenë partizan, merte pension lufte dhe pensionin si doktor. Partizan. Edhe në partizan, bëbaj, në brigadën e parë, me Mehmetçeu. E qenë një nga trimat e brigadës parë, jo vetëm ka qenë. Pas takimit, e mbështesë të hitën të uaj?
babai i kur nuk na tha një fjalë që na bën më bir. Kur në kurrës. Tha un mendova tha se na u hap fjala që janë mbytur, po thosha inshallah. Me që ca kohë kishte qenë edhe doktori Dinamos dhe i ditë këto manovrime të ministrisë brendshme. Kështu që më vonë më sen, disa muaj më vonë, ju thanë që një gjë Riku, çuna di ke në Beograd, do ashtu, do ikin në Amerikë, edhe u shlirova shumë, tha, kur mora vesh të qashu. Edhe tashi më vinë në men, të thonë edhe babajt, edhe sepse edhe mendimi im, është që ajo fëminia paska i fort të jashtëzakonshme, të të rishë kam mrapsh. Kështu që unë planet dhe vash a vash i kam bo që të sistemoj vajzën ti me këtu edhe ta... Nuk mund të thush 100% se do ikit do gozhdojmë aty, pa, me i fjalë Shqipëria do jetë vëndi ku unë do kaloj shumicën e vitit. Vajza e ti, Thea, ka lindur New York, por flet bukur Shqip. Ajo ka mësuar për aratisjen e teatrit, por dhe për diktaturën. Flet Shqip bukur dhe çdo verë shkon në Shqipëri. Historinë e babit të... Po, e thasha dhe intervjistën ku ishte aratis edhe më thot prenur hoxhin edhe për gjithë këto mopetet. Si duket se kupton do? Jo, kuptoj, po ashtu si ishte Shqipëria komuniste dhe tani më kuptoj si ishte. Nuk ishte shumë mirë. Ke qenë në Shqipëri? Po, verë për Grahiki. Si duket Shqipëria? Më pëlqen se kam gjithë familjen aty edhe veni është ndryshe nga Amerika, më thonë shkon e për kafe, është qef, më pëlqen. Unë në kopsh kam qenë ke kopshi me yll, edhe shkollën e kam bërë, edhe shkollën e kam bërë ke shkolla Kosova, deri në katë katër, mas ne ke shkolla me Algarmenu. Me fjalë, në ke lagja aty, kam kalu gjithë fëminin, edhe kemi aqë shumë kujtime, kur mblidhemi me shokët, që tash janë shpërdaqë edhe ne, po kur mblidhemi në verë aty, edhe fillojmë kujtojmë, besojmë ne, ose na pëlqen, që kemi qenë nga kalamajt më me fat se kemi qenë një lagje shumë të bukur, që ishte edhe fshat, edhe qytet. Ose me thonë, edhe qytet, edhe fshat. Kishim shumë afër pyllin e dikut, kishim dy rezervuare, edhe kishim një aktivitet jashtëzakonshëm, sidomos kur mbaron të shkolla deri sa fillon të shtatori tjetër. Edhe për mu Shqipëria, unë e kam kalu mirë. Ndigjoj njerës që... jo, që je japin deklarata përfshi edhe vllain tim të madhin, që unë nuk ashtu, s'kam asin lloj interesi për të... po nështë edhe sepse të tillë jetë kam bo, nuk je në vendin atit, nuk e di, ndjenjat njeri, u vetëm njeri jeton ndjenjat e vetë. Unë për vete kam kalu i fëmini shumë të bukur, edhe rinin shumë të mirë, pavërsisht se mas ushtrije ishte një presion kundrejt me për arsyen se vla ishte në burg, edhe mua më kishin në rrethin e njerëzve armik të klasës, por unë u mundova të më njanoj e mundova të minimizoj këtë presionin e tyre me sjelljen time. Kuptohet që deri në momentin që unë besonja që ishte shumë e afërt, iminente, momentin që ata do më arrestonin dhe do më qonin në një nga kampet e Shqipërisë. Që prandaj edhe u aratisa se unë kur nuk kam pas dëshirën që do hiki për të pas një makinë ose do hiki për të pas një jetë materiale më të mirë. Unë kisha kërë shumë, kisha jetë shumë të sistemum, shumë të qetë në Shqipëri me shoqëri, me familje, dhe kisha mbaru edhe shkollën politeknike që më dha mundësin me fitu një farë kategorie më të nalë, edhe kisha të ardhurat mira. Kështu që më vjen shumë keq që sidomos mas eliminimit të Memeçeut presioni u rrit jashtëzakonisht kundër meje edhe shumë nga shokët e mi.
cilët mbas Saratisës time kanë më gjithmonë kanë pas konsekuencat të hidhura të këqija. Iliri që foli ashpër ndaj diktatorit Hoxha sot jeton në Siçili. Nasi nuk donë të transmitojmë intervistën e tyre në televizionin Jugoslav, se ishte egrë dhe i takon kohës shkuar. A i ka gjetur qëtësi të kisha e Norit ku mblidhen doktor, ingjenier, arkitekt, ma dje edhe shqiptar të fesë muslimane. Kisha ishte këthyrë si shtëpi e shqiptarë. Vëllezit Pavlo e tronditën diktatorin, sigurim u tërbua, të jatin ja internuan. Nasi nuk i ka kërkuar falje, por e di që jati e ka falur. A i nuk do të deshte kur të largohi nga Shqipëria dhe dëshiron të kthehet përsëri. Ka mbetur idealist, i ndershëm, koklart. Rrezikuan jetën, por a i nuk deshte kur të ratisej dhe të linte Tiranën që e tërheq pas gjithë. Yeah.